Muaj korrike i këtij viti ka regjistruar një numër më të lartë aksidentesh në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë, me një rritje prej 16.8%. Gjatë muajit që lan pas janë regjistruar 146 aksidente rrugore. Të dhënat e publikuara nga Instituti i Statistikave nuk janë përfundimtare siç thuhet, por pozitiv është fakti se numri i viktimave në këto aksidente ka qenë më i ulët. Sipas Instat, nga këto aksidente janë aksidentuar 191 persona, përfshirë të vrarë dhe të plagosur. Gjatë këtij 7 mujorit të vitit 2024, vdekshmëria në aksidente rrugore është 9.2% të aksidente, nga 16.8% që ishte në të njëjtën periudhë të një viti më parë, thuhet në publikim. Në një analizë më të detajuar për shkaktarët e aksidenteve, publikimi nënvizon se kryesisht dominon sjellja e drejtuesve të mjeteve në timon, dhe në një numër më të ulët sjellja e këmbësorëve. Sipas Instat, aksidentet rrugore në 91.1% të rasteve kanë ndodhur si pasojë e sjelljes së drejtuesit të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është shkruar nga grup mosha 25 deri në 34 vjeç, duke zënë 23.3% të numrit të aksidenteve gjithsej. Në muajin korrik 2024, numri më i lartë i aksidenteve rrugore ka ndodhur përgjatë ditës së mërkurë, ndërsa numri më i ulët i aksidenteve ka ndodhur përgjatë ditës së enjte. Instat vlerëson gjithashtu se numri më i lartë i aksidenteve rrugore ka ndodhur përgjatë harkut kor, nga ora 8 e mëngjesit deri në 12 të drekës, duke zënë 19.2% të numrit të aksidenteve rrugore gjithsej.